Lufta ndaj korrupsionit është në krye të herës një çështje e vullnetit politik. Dhe unë e di që sado që të denoncoj opozita, sado alternativë që të ofroj opozita, kjo është një çështje që është në dorë të qeverisë. Për ta luftuar korrupsionin, duhet së pari ta njohim atë që ekziston, ta pranojmë atë. Relativizimi, mohimi, normalizimi i korrupsionit sigurisht që nuk ndihmon. Sot arsyeja kryesore pse të rinjtë shqiptar largohen është korrupsioni. Është mungesa e mundësive, është sistemi që është ngritur i cili vlerëson gjithmonë më të fortin e më të pasurin e penalizon gjithmonë atë që është më i dobët. Kjo ndodh që nga aplikimi për një vend pune e deri te konkurenca për një tender apo për një garë publike. Sot të gjithë mendojnë që pa pasur një mik, pa njohur një politikan, pa pasur mbështetje, nuk ja dilet. Asnjëherë nuk ndjej kënaqësi kur lexoj raporte ndërkombëtare, të cilët e citojnë Shqipërinë për situatën e korrupsionit ashtu siç është. Në fakt sot Shqipëria ka rënë me 27 vende në indeksin e Transparency International që nga viti 2016. Shqipëria është në nivelin e kapjes së shtetit, ku korrupsioni sot bëhet me ligje. 12 ligje konsiderohen si ligje për kapjen e shtetit, 10 nga ato janë miratuar në 9 vitet e fundit. Korrupsioni është endemik dhe i përhapur në çdo institucion, thot Progress Raporti, por njëkohësisht raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit. Ndërkohë që raporti i Gjykatës Europiane të auditimit thot që 1 në 3 tendera 30% i pet pagar. Kontrolli i lartë ka konsideruar dëm ekonomik në 8 vitet e fundit 8 miliardë euro, buxheti i 2 viteve me radhë. E të gjitha këto sot sigurisht që janë realitet që çdo shqiptar e ndjen çdo ditë në jetën e tij të përditshme. Por në ditën e luftës ndaj korrupsionit në 8 dhjetor, në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, unë do të prezantoj një paketë me 5 ligje, të cilën ne do ta lançojmë sot, dhe kjo sigurisht që nuk kufizohet vetëm në këto propozime, po do të vazhdoj dhe do të pasurohet njëkohësisht dhe me propozimet të tjera në kohë. Tre janë shtyllat kryesore të cilat ne jemi fokusuar në propozimet tona. Rritja e kërkesës së llogarisë, forcimi të kushteve për dhënien e tenderave publik, duke nisur nga ato normale duke vazhduar me ato sekret, rritja e transparencës dhe së fundmi rritja e llogaridhënies dhe përgjegjësisë për çdo që merr një vendim me dëm për buxhetin e shtetit.